Po nisë këtë bisedë me zotin Meta, meqense është edhe pjesë e Partisë Socialiste, sa i përket këtij takimi që kreu zoti Rama, kryeministri Rama në SBA në New York, që takoi atje diasporën dhe për të bërë një diferencë. A ishte si dy takimet e tjera në Athinë edhe në Milano apo ishte ndryshe? Ku më vonë do diskutoj edhe për kontingentin që ndodhet në SBA. Zoti Meta ishte tek pritshmëritë? Sigurisht, nuk mund të flasim për të njëjtin takim, sepse edhe problematikat me cilat hasen shqiptarët që jetojnë në Greqi, ta themi, janë totalisht ndryshme nga ato të shqiptarëve që jetojnë në vendet të tjera të Europës, apo qoftë edhe ndryshe nga ato të shqiptarëve që jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo Kanada e gjithë. Megjithatë, një gjë është ajo që është emërusi i përbashkët i shqiptarëve kudo që ndodhen, që qartësia e tyre, vizioni i tyre, përsa i përket të armes të Shqipërisë dhe çfarë Shqipëria duhet të zgjedhë për të ecur para në mënyrë që të integrohet sa më shpejt aty ku ka vendi në Bashkimin Evropian, që është dhe ëndra e kahershme me gjithë shqiptarëve, është emërues i përbashkët i gjithë shqiptarëve kudo që ndodhin. Ky ka qenë edhe gjëja e përbashkët e entuziazmit të shqiptarëve që jetojnë në diasporë, pavarësisht takimeve që kryeministri Rama ka bërë dhe vendeve ku ka qenë. Entuziazmi ka qenë i njëjtë, besimi i tyre që Shqipëria është në rrugën e dur dhe mbështetja i tyre ndaj qeverisë socialiste dhe Edi Rama është i njëjtë, kështu që do të vazhdojmë me takime të tjera sipas agjendës që kryeministri ka. Dhe një herë tjetër kjo tregon që këto nuk janë thjesht takime simbolike, po është një angazhim i vërtet që qeveria angazhim socialiste dhe kryeministri Rama ka. Zoti Metaj, edhe të zgjedhjeve që jemi shumë pranë tyre, pasi vota e diasporës tashmë është fakt, është votuar në parlament, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po punon me ato teknikalitetet e fundit. E do votën e diasporës në këtë moment zoti Rama, pasi fokusin kryesor të bisedës e pati tek vota e tyre që e kërkoi për ta çuar flamurin, të paktën siç u shpreh zoti Rama, në flamurin shqiptar në Bashkimin Evropian. Te isha duke thënë fakt edhe gjatë kohës që ju më ndërpret, duke thënë që ka ardhë momenti që shqiptarët apo emigrantët shqiptar, ata që jetojnë diasporë, të shihen jo vetëm të rëndësishëm për shkak të remitancave që sjellin në ekonominë shqiptare, por edhe për shkak të vlerave të eksperiencës së tyre të rëndësishme që ata kanë marrë në vendet ku ata jetojnë. Dhe mbi të gjitha, ka ardhë momenti që ata të jenë dhe qytetar aktiv në përzgjedhjen e rrugës demokratike me cilën shqiptarët kanë vendosur se do të ecin në këtë fazë mjaft të rëndësishme finale që është ai i parafrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kështu që kjo patjetër me një rëndësi të veçantë edhe në kuadër të zgjedhjeve të 2025-s. Dhe është pikërisht ky një tur që tregon edhe një herë të rëndësinë e madhe dhe angazhimin që ka marrë përsipër kryeministri Rama në mënyrë që diaspora më në fund të marrë përsipër të rol aktiv në përcaktimin e rrugës së Shqipërisë për të ardhmen e saj. Ndërkohë pati edhe një premtim nga zoti Rama për linjën direkte New York-Tiranë. Ishte për të prekur mase pjesën e motive të këtyre emigrantëve dhe këtij kontingjenti që ndodhet atje për faktin se është shumë një kalvari gjatë, rrugë gjatë me linja tranzit për të bërë këto udhëtime, pra për të takuar familjarët me njëri tjetrin. Ishte momenti i duhur? E para njëherë që ky është një premtim, ta themi që kryeministri Rama nuk e bën për herë të parë New York, sepse ky ka qenë një premtim apo një angazhim i bërë që në kryeterës, kur filloi punimet madje aeroporti Vlorës, dhe ku përcaktua që do të ishte fluturimi i parë inaugurues i aeroportit të Vlorës, një udhtim midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht Vlorës, kështu që nuk më duket se kishte nevojë kryeministri Rama të shkonte për të prekur ndjenjat e diasporës në Amerikë, duke i premtuar diçka të tillë që sidoqoftë është mjaft e rëndësishme, po mos ta ngatrojmë politikën me lidhjen që kanë diaspora shqiptare me vendin e tyre dhe aq më tepër me detyrimet që ka qoftë edhe qeveria shqiptare për të sjellë sa më afër, jo vetëm vendimarrjes, por edhe sa më afër rrugës së Shqipërisë vlerat që emigrantët kanë, duke marrë dhe eksperiencën e vendeve ku ata jetojnë. Zoti Meta, edhe një pyetje të fundit, meqense s'do të mbajmë më tepër në këtë bisedë për shkak të angazhimeve tuaja familjare këtë të diel. Sa i përket, mund të themi, reagimit protestës që ndodhi jashtë ambienteve ku mbahet fjala e zotit Rama, u tha se do të jetë një protestë e vogël, por në fakt pam një kontingjent të madh të atyre qytetarëve që protestuan apo
thënë ndryshe ishin të paknaqur me qeverisjen e zotit Rama. Keni një koment? Kontingent të madh. Ishte një numër i konsiderueshëm. Janë relative me gjitha të... Po për shumë, këtë quani ju në mërë të konsiderueshëm, që të kemë dhe unë parasysh për qatë në plasë. Raport me ata që ishin brënda salës për të ndjekur fjallën e Ramës. Shiko, nuk pretendojmë të jemi në një diktaturë aq më tepër kur jemi duke folë në një vend si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku nuk lejohet askush të mendojë ndryshe. Qoftë edhe të mendojë gabim, është liria gjithë secilit në demokraci të mendojë edhe gabim. Ata njerëz që ishin aty, që ishin sigurisht lajmëtar të për ironi të faktit të qytetarit të shpallur non grata pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishin aty për të protestuar dhe për të treguar dhe ata që për fat të keq janë në një rrugë pa busull. Në fakt, unë prisja më tepër nga ata, që ata të bënin punën e tyre ashtu si duhet dhe të ishin në një simetri të plot me humbjen e busullës opozitës shqiptare. Unë prisja që ata të blokonin ndonjë nga refrotullimet aty në New York. Nuk është aq e thjeshtë të bësh të trazira në New York. Po për të qenë një simetri e kanë fjalën me këta që do bllokojnë rrethrotullimet në Shqipëri. Kështu që tregonin që ishin në një vijë, unë prisja që ata ta kapnin një situatë të tillë, të paktën do ta bënin një lajm dhe do të arrinin të siguronin ndonjë foto me kalimtarët që do i shikonin si krijesa të çuditshme. Njerëz që shkojnë të protestojnë në vendin simbol të demokracisë, që shpall non grata një minus demokracisë dhe të kapun korrupsion madhor, vend të protestojnë pikërisht në atë vend në favor të njeriu që për fatë të mirë është larguar nga e armia e Shqipërisë. Vetëm një replikë të paktën disa nga organizatorët. Po, është e madhe pikërisht sepse ka nevojë për ngjyrat e të gjitha. Vetëm një replikë me ju sa i përket kësaj që sapo thatë. Kam përshtypjen që për të flamurit Partisë Demokratike në atë grumbull njerëzish që po protestonin qytetarët e diasporës, ka pasur nga ata organizatorë, në fakt që kanë patur në kontakt ditën e djeshme, por edhe sot që nuk aderojnë asnjë parti, as në PD, as Parti Socialiste dhe asnjë grupim tjetër partiak, por thjesht janë të pakënaqur për mënyrën se si ata e shohin Shqipërinë. Të pakën këtë mua më kanë lënë të kuptoj. Shiko, është tjetër gjë se i cili është i lirë për të parë gjërat që ka për para në mënyrën e ti, qoftë edhe për të mbyllur sytë, edhe mos të shikoj asgjë. Kjo është drejta e ti, të qenit krijesë njerëzore. Me gjitha të, jemi duke folur në një moment që Shqipëria është në situatën e saj më të mirë në historinë e saj, qoftë ekonomike, qoftë geopolitike, kjo në raport jo vetë me rajonin, po edhe me gjërë. Jemi në ditën kur Shqipëria dhe kryeministri Rama është bërë pjesë e tavolinave të rëndësishme të vendimarrjes politike, jo vetëm të rajonit dhe më gjërë. Dhe tashmë Shqipëria nuk është thjesht një dëshmitar apo një asistent në tryezat e rëndësishme të veçantë, ku madje merreshin edhe vendime në emër të saj, por tashmë Shqipëria është në situatën kur e thot fort fjalën e saj dhe është një fjalë që zëvend aty ku thuhet. Jemi në një situatë kur komisionera, kur presidentja e Komisionit Evropian vinë në Tiranë për të takuar kryeministrin Rama, për të thënë fjalët e saj mjaft mbështetëse për rrugën që po bën Shqipëria, reformat që ka ndërmarrë qeveria dhe afrimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, ndërkohë që deputetët e Partisë Demokratike shkojnë tek zyrat e saj atje në Strasburg për të protestuar nuk e di për çfarë, mbase mendojnë që duke u larguar që këtej mundet që dikush t'i marri më seriozisht, sepse këta që janë këtu u a kam pilë lëngun, si thonë qytetarët me kohë. Me gjitha të është mënyra tyre të mos bërit politik ose të humbjes së busullës. Shqiptarët kanë një rrugë tjetër për para, që është aji integrimit në Bashkimin Evropian, dhe që nuk ka asnjë vizion apo humbje busullë i njerëzve që kanë humbur arsyen, që mund të prishi këtë rrugë apo që mund të avonoj integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Me taj, unë të falenderoj shumë për kohën ditën e sotme, për te angazhimeve që ke. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, ditë mbarë.